vjen Endriti, pasi që edhe nuk jemi shumë mirë me kohën. Përshëndetje, Endrit. Përshëndetje, Erza, përshëndetje, Likio, në gjandëm këtu në salën e konferencave të Swiss Diamond, ku pëmbohet edicioni 6 i konferencave nga Dezikon, cila sot quhet Kuptimi dhe Adresimi i Dezinformatave në Baza Gjinore. Kështu që pranë me ju ne kam Valon Kurasonin, i cili është nga ndjaja dhe kam na tregu pak më shumë për konferencën dhe për gjithçka që po ndodh. Përshëndetje. Përshëndetje. Apo më tregon fillimisht çka është Dezikoni? Faleminderit shumë për prezencën e juaj edhe për ftesën. Dezikoni është një platformë e hapur, është konferencë, cilën e ndjaj me mbështetjen nga USAID, e ka nisë qysh në vitin 2019, është edicioni 6, ashtu që thatë edhe ju, i cili i bën bashk politiken, mediat, shoshnin civile, akademin, kompanit e teknologjisë dhe informacionit, që të adresojnë, diskutojnë, të ekspozojnë dezinformatat, keqinformimin, tregullimin informacionit, misogjinin, dezinformimin me bazë gjinore e tjera. Kjo është qëllimi i Dezikonit si konferencë e tillë, cilin jemi duke bërë tash disa vite me radhë. Këtë vit, si temë e Dezikonit është dezinformimi mbi bazë gjinore, ku hyn gjuha urrëties, hyn misogjinia, hyn keqinformimi me bazë gjinore dhe tema të cilat kryesisht i prekin gratë në politikë. Apo në tregon se nga ardhë deri tek kjo konferencë për dezinformimin në bazat gjinore. Si ardhë deri tek për zgjedhja, po do të thonë. Është sfidë e kohës. Ne kemi vrejtë që nga gjithë komentet, sipas ulëmtimeve tona dhe partnerëve tonë, nga gjitha komentet cilat kanë dezinformim dhe dhunë online ndaj grave në mediat online, nëse 10 vetë komentojnë komente tila, non për të një mburra, një është grup. Artikujt, lajmet, cilat përfshin dhunë gjinore në vetë vete, shikohen 3 herë më shumë se sa lajmet e zakonshme në media online. Edhe kjo është një fenomen i cili po parandalon edhe pa mundëson kyqin e grave në jetën publike. Është një ndikim shumë i madhë, gjitha hulumtime të regojnë që ekspozimi i hershëm i grave në dhunë online, dhe në dhunën cila shkaktohet dhe dezinformatën cila shkaktohet mbi bazën gjinore e pamundson kyçin e tyre në jetën publike, ashtu si duhet të jetë në aspektin e ofrimit të një hapësirë të informacionit të shëndetshëm, të barabartë, ku edhe gratë dhe burra do të marrin pjesë në hapësirën publike pa qenë të frikun që do t'jenë cak i sulmeve, misogjene, seksiste, gjuhës, urrëties dhe dezinformatave. Apo na tregon se si mujna me te i kalu këtë sfit, pe që i sfit, në bas të konferences atë të cilën jeni? Absolutisht, kjo është një shpërfaqje dhe reflektim se ku jemi ne si shoqëni. Teknologjia, media sociale e zmadhën në përmasat tjera, prandaj problemi është tek ne si shoqëni, se cili ka një rol të caktuar në fuqizimin e gruas në politik, duhet marrë parasysh përtej barrierave tjera edhe stereotipet edhe paragjykimet të cilat pastaj përfundojnë online në media. Vet media ka një rol të theksuar në ofrimin e një hapësine shumë të shëndetshme online, ku protrëdizimi i grave në media bëhet në mënyrën e duhur, pa elemente seksiste, pa elemente të dezinformimit mbi bazën gjinore. Shoqënia civile njëjtën kohë ka një rol të theksuar në ofrimin dhe ngritjen e kapaciteteve të grave cilat dëshirojnë të futen në jetën publike, por gjithashtu edhe në monitorimin e komplet hapësirës mediale në Kosovë dhe gjithë tjerët edhe publiku, duhet të reflektojmë një kulturë të civilizuar edhe online dhe jo vetëm offline. Pavarësisht kësaj, prapë po theksoj që është një reflektim i shoqënisë tonë ku teknologjia po jep përmasa tjera. Apo është përfaqë realitetin teknologjia? Absolutisht që po shpërfaqë realitetin, pavarësisht që e konsiderojmë teknologjinë si një mundësi të avancimit për secilin prej nesh, njëjtën kohë është edhe sfiduese, sidomos për grupet cilat janë të marginalizuara fatkeqësisht në kontekstin tonë, do thana tona janë edhe gratë, cilat ju pamundsohet kyçja në jetën publike, në politikë, po dhe në sfera tjera. Parasysh se ulëmtimet tregojnë që nuk janë të atakuara dhe të sulmuara vetëm gratë në politikë, po janë edhe ato gratë cilat janë komentuese, janë komentuese të sportit, janë komentuese të krijimit të opinionit publik, etj. Etj. Pavarësisht profesionit që kanë. Sulmohen gratë për vetë faktin se janë gratë.
kjo është e vërteta e kësaj. Apo na tregon pak më shumë për konferencën, për pjesëmarrësit që janë këtu, po e shohim në numër të madh edhe të fytyra publike, apo na tregon pak më shumë për pjesëmarrës edhe për Po, absolutisht. Pjesë dizikon nuk janë vetëm aktorët vendorë, ashtu siç edhe ksova politika, media, shoqënia civile, kompanitë teknologjisë, janë edhe kompanitë teknologjisë botërore. E kemi përfaqësues të Metës, të cilët janë këtu për të diskutuar mundësit, sfidat edhe rolin që këto kompani e kanë në luftën kundër dezinformatave në përgjithësi, sidomos në ato mbi bazën gjinore. Gjithashtu i kemi ftuar edhe njerëz të politikës si presidentja dhe njerëz tjerë të cilët janë të sulmuar vazhdueshëm dhe janë subjekt i dhunës mbi bazë gjinore, dhunës online dhe dezinformimit me bazë gjinore. Gjithashtu janë edhe kompanitë teknologjisë së informacionit të Kosovës, meqense janë kryesisht të reja në këtë drejtim, kemi dashur që t'i afrojmë që të familiarizohen me temën dhe mundësitë që jepet në shkëmbimin e përvojave dhe informatave që mund t'i kenë sidomos me kompaninë Meta apo edhe të tjerë që vinë nga regioni. Kemë shoqërinë civile, kemi organizatat dhe mediat cilat vinë nga regioni gjithashtu, sidomos nga Ballkani, cilët vinë me ndarjen e përvojave dhe shkëmbimin e përvojave, meqense se ne si region pothuajse i ndajmë njëta sfida. Edhe kemi sfidat përbashkëta, sidomos në temën që jemi duke diskutuar sot për te dezinformimit si përgjithësi, sidomos dezinformimit mbi bazën gjinore. Edhe një pyetje përfund, a mendon që dezinformimi ndaj grupeve të marginalizuara, qoftë grave, qoftë komunitete të tjera, është sfida e Kosovës për këto për vitin 2023, qoftë edhe për vitin 2024? Është sfida, do të jetë sfidë çdo ndasi, qoftë politike, qoftë fetare, qoftë ndëretnike, do të shfrytëzohet, do të keq përdoret nga aktorët që janë të interesuar të bëjnë dëm shoqërisë dhe shtetit të Kosovës. Prandaj jo vetëm që është sfidë, por duhet konsiderohet si sfidë edhe të armës, edhe duhet të ndërmarrim masat të cilat e ngrisin vetdijen dhe edukimin medial, digital të njerëzve në Kosovë. I përgatisim institucione që tjenë më syqele dhe sy hapur, karshi, sulmeve kibernetike, për pjekjeve që mbën nga jashtë për dezinformim në Kosovë, por gjithashtu duhet i bëjmë thirrje se cilit aktor në Kosovë që të kontriboj në një mendes, në një ambient medial dhe informus të shëndetshëm. Është në interesin e secilit që të mos kontriboj në dezinformata, duke filluar nga partitë politike, pastaj mediat dhe gjithë aktorët tjerë që të kontribojnë në këtë ambient të shëndetshëm dhe mos lejojnë që dezinformata të sillen në një cikël vicios, ku sot sulmohet dikush tjetër do të kthehet tek vetja aty, edhe është një proces i pandalshëm pastaj. Alona, të falenderoj shumë. A dhe nëse s'ke diçka më shtu? Falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe që keni qenë pjesë e eventit sot. Faleminderit. Liki edhe Erza, unë bashkë me Valonën po ja u kalojmë linjën në studio. Andret, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ndërkaq ne tani do të shkojmë tek një lidhje tjetër e drejtë.